Teksa javët kalojnë dinamikat në shtëpinë e Big Brother Vipullbenja sa vin dhe shtohen. Eriola është faqur revoltuar me Romeon pasi si pas saj, ai ka bërë një veprim shumë seksual ndaj saj. Romeo i ka hedhur në gjoks Eriolës pijen energjike, gjesi i cili për banorën ishte shumë i shëmtuar dhe e ka bërë të shpërthejnë lot e me pas të mbyllet në tualet. Romeo i ka shpjeguar se nuk ishte negativ qëllimi i tij, teksa kjo ka qenë edhe tema e shtëpisë. Romeo duke biseduar me disa banorë të tjerë, u shpreh se ka kërkuar falje dhe nuk ishte qëllimi i tij të bënte një gjest ofendues apo seksist, por e bëri për të qeshur. Ndërkohë Eriola është drejtuar shumë ashpër ndaj Romeos duke i thënë: "Po më merret fytyra jashtë nga papikuritë e tua, mosh duk se nuk të flas dot, nuk dua të të shoh me sy, mosh duk, mos më detyro se nuk kam nga iki këtu, e kam bosh të ta fus një suratit, mosh duk me lërehat, ik tani." Ndërsa Romeo mundua ta qetësonte, po jo më shpirti, më dhëm kur më thua, nuk kishte ai qëllimi, çfarë po thua moj, dil jashtë të sqarohemi, teksa insistoi, o zemra nuk kishte ai qëllimi prapë po të them. Në një bisedë me Erikën dhe Franceskën, Eriola shprehur se ishte një gjest i tepërt, vërtet janë beqare, unë e kuptoj që kemi disa muaj të mbyllur, por kjo nuk është veprim normal, o Rike Roqi, u shpreh Eriola. Gjithashtu kujtojmë se Romeo Veshe dhe Eriola, një tjetër përplasje të fortë kanë pasur dhe këtë javë, debati mes tyre ka nisur për lagjen e krevateve, ku aktori i humorit e ka ironizuar, madje i ka fërshkëlluar, si thirrje për të shkuar te dhomë gjumit, dhe të vazhdojë me veprimin. Një gjë e tillë nuk e shpritur as pak mirë nga Eriola, e cila është kthyer duke thënë që tjetër herë fundit, çai bën një gjest të tillë.